gati. Gazi artificial në fakt që po shpikin zjarrit e krijuar nga flakadanët, ndërkohë që policia është duke bërë thirrje për qetësim, por ndërkohë vijojnë hedhja e mjeteve pirotehnike, ndërkohë që ka hedhur policia spray lotësjellës ndaj protestuesve duke bërë që për disa minuta ata të sprapsen. Dhe në ballë të kësaj përplasje të partë, paktën nga pamjet e drejtë për drejta, unë pashtë të qëndronin vetë deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Osman. Në fakt është hedhur spray lotësjellës nga policia, ndërkohë që protestuesit janë duke hedhur flakadan, po ashtu edhe fishek zjarre në drejtim të kryeministrisë. Atëherë ka... Kjo është situata që mbizotron në këto momente. Kjo është përplasja e parë që shënohet në këtë protest. Është hedhur spray lotësjellës, e cila ka sprapsur fillimisht protestuesit, është hedhur nga punonjësit e policisë, duke qenë se ishin duke u konfrontuar fizikisht. Jemi me pamje të drejtë për drejta kudo për të përcjellë tek ju. Po mundohemi të përcjellim tek ju, të nderuar shikues, çdo pamje që vjen nga kjo protestë, nga çdo cep i mundshëm, jemi aty. Ka një tentativë të dyrë.